Albina Krasniqi dhe punoj si farmaciste në Riga Farm. Këtu kam gjetur një ambient profesional dhe një ekip që gjithmonë më mbështet. Për mua është shumë e rëndësishme që kompania investon në trajnime dhe zhvillim të vazhdueshëm, pasi që kjo më ka bërë që të rritem edhe më shumë si profesioniste. Në Riga Farm është vendi ku unë ndihem e vlerësuar. Unë jam Lejla Thaçi, farmaciste në Riga Farm. Ajo që e bën të veçantë këtë kompani janë vlerat mbi të cilat ndërtohet çdo ditë pune. Punojmë në një ambient të sigurt dhe mbështetës, ku secili punonjës respektohet dhe dëgjohet. Komunikimi i hapur dhe bashkëpunimi janë baza e ekipit tonë, sepse një ekip i fortë krijon një standard të lartë shërbimi. Unë jam Djelza Arifi, jam farmaciste në barnatoren Riga Farm. Më duhet të theksoj se që nga dita e parë jam ndjerë e mirëpritur, e vlerësuar dhe e respektuar dhe mbi të gjitha pjesë e një ekipi profesional. Për mua, Riga Farm nuk është vetëm një vend pune, por është një ambient ku unë rritem, zhvillohem profesionalisht çdo ditë. Kujdesi ndaj pacientëve dhe përkushtimi ndaj shëndetit të tyre është prioriteti ynë kryesor. Ambienti pozitiv, mirëpritës dhe i respektuar janë ata të cilët mua më motivojnë që të jap maksimumin çdo ditë. Jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij ekipi. Unë jam Elda Daia dhe jam pjesë e Riga Farm si teknike farmaceutike. Në Riga Farm zhvillimi profesional është pjesë e përditshmërisë sonë. Ne besojmë se çdo anëtar i stafit duhet të ketë mundësi të rritet dhe të avancojë përmes trajnimeve të vazhdueshme dhe eksperiencave praktike. Forcojmë aftësitë tona çdo ditë. Kjo na ndihmon të ofrojmë shërbim gjithmonë më cilësor për pacientët tanë. Në Riga Farm besojmë në respekt, bashkëpunim dhe zhvillim të përbashkët. Një ambient i sigurt, një ekip që të mbështet dhe një standard i lartë shërbimi, kjo është ajo që neve na dallon çdo ditë. Të jesh pjesë e Riga Farm do të thotë të jesh pjesë e një ekipi profesional ku respekti, besimi dhe vlerësimi i ndërsjelltë janë pjesë e përditshmërisë sonë. Ne kujdesemi që çdo punonjës të ndihet i vlerësuar dhe i motivuar. Riga Farm ofron kontratë pune, bonuse, sigurim shëndetësor dhe respektim të të drejtave sipas ligjit dhe mbi të gjitha një ambient pune miqësor dhe fleksibil. Bëhu pjesë e Riga Farm. Apliko tani!